O, Sali! Sali! Hajde, hajde, Rexh, hajde. E, pak me dosht, Rexha harron këtë sen. Po nuk po du mi i aty në sena, se as nuk je ti për mua, as unë për ty. Ama as nuk jam tu dasht, kupto qëtë sen. Edhe, pse s'ko ke ti për mu, je tu folë që është me pas diçka me neve. Qa kena me folë bre Rexh? Unë atë natë erdha, me bo llaf me ty e me respektu veten, e qa kem tash mu llafe me ty, qa kem? I, dran, ti qaty ke, a ke atë natë qaty, çika u feju, zoni ka dalë. Mirë, ti kërkon folje mue, e të në të këqyrë. Se falje. Po, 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 po. Më falë, o Sali, më falë. Ato këna të sulla është dashtë. Qyrer, nëse të pëlqen Astriti, mos na bë telashe, anej knej, hajde kësaj diskuta, po të fejojna direkt. Ka dalë be shaki veç me bërtit ishe kon Bashe bashe ku me dal unë kit dimër kur del vera dhe unë dal n'bashe. Veç qik je je vallahi si e verë si e dimnit po shuj shuj se më tranove. O Sali ça u bo? Rexh, thirre fëmin edhe Valbonën e hajde krejt qëtu. Fole Sali, a ke gjetë ata prinën atij djalit a çka? Jo, i kom pas punët e mia, po erdha me ju kallxue se sot e kom marrë një grue pruna. E, çka nëse nesër ja masnesër kthehet nona jem qëtu? Çka don me bo Rexh? Qysh? Baba përveç ju ka kallxu atë natë atyne musafirëve, a di çka ka bo tjetër sen? U shku bre krejt katunit bre i ka kallxu për ty. Ej, a je mre ti normal? A, qysh mre shkon ju kallxon krejt katunit që më ke feju? A të kom thonë unë që po du m'u feju, a? A të kom thonë? Ti veç bobë nuk je, kafsh je, kafsh!